Mjeku kardiolog Ilias Këndi ka bërë apel kryesisht moshave të treta që kanë probleme kardiovaskulare, duke ju kërkuar që të bëjnë kujdes maksimal të higjienës personale dhe mbrojtjes nga koronavirus, por duke mos lënë mënjan lëvizje dhe gjimnastikën në kushtet shtëpia. Problemi më i madh është për moshat e treta, për njerëzit të cilët nuk kanë imunitetin e mjaftueshëm dhe të cilët do të jenë të fundit që do të dalin nga kufizimet e detyruara. Çfarë pasoja do të ketë ky izolim ose kjo shkëputje nga jeta sociale në aspektin shëndetësor? Dy probleme kryesore, të cilat i kam pasur dhe në konsultat që kam bërë telefonike ose në të gjitha komunikimet që kam pasur me të gjithë pacientët. E para, ekziston rreziku i stresit. Për të evituar stresin, duhet të evitojmë sa të jetë mundur më shumë të bëjmë një mënyrë jetese komplet ndryshe nga ajo që kemi bërë. Ju lutem, mundohuni të bëni jetën tuaj si që keni bërë më përpara, por brënda mureve të shtëpisë. Zgjohuni me orar, ani me orar, flini me orar, ju lutem mos rini me orë të tëra përpara televizorit, shikoni aktivitetet të tjera më të dobishme, komunikoni me miqtë, shikoni muzikë, dëgjoni muzikë, shikoni filma, dhe ajo që është më rëndësishmja, komunikoni me mjekët tuaj. Telefonat e mjekëve duhet jenë të hapura në këtë kohë. Për të gjitha çfarë shqetësime ose probleme mund të kini, ju lutem komunikoni me mjekët. Është kënaqësi, është detyrë që duhet ta bëjmë me përkushtim të madh të komunikojmë me të gjithë pacientët tanë. Dhe po kështu një faktor i rëndësishëm që është dëmprurës për shëndetin, është e ndenjura pa aktivitet fizik. Në radhë të parë, aktiviteti fizik ju ndihmon të ruani tonusin muskular, ju ndihmon të ruani parametrat e aparatit kardiovaskular, për diabetikët, për hipertonikët, për të gjithë të smurët kronikë. Është e domosdoshme të bëjnë aktivitet fizik. Të paktën gjysmore në ditë, do të këshillonja në formën e gjimnastikës. Kush ka mundësi të përfitoj nga interneti, ka shumë programe për internetin. Dhe kush është që ka nevoj për këshilla speciale, për arsye të gjendjes së tij jo normale, sepse këto këshilla jepen zakonisht për njerëzit që nuk kanë ndonjë sëmundje, të bëjnë ecje, të bëjnë sport, të bëjnë aktivitet fizik, brenda gratë të punojnë në shtiza që të ulin stresin, kush ka mundësi të bëjë ndonjë punë artizanale brenda shtëpisë ta bëjë. Por ajo që dua të them për pacientët të cilët kanë probleme me shëndetin dhe që kanë nevojë për shpjegime më të ulësishme, t'i adresohen të gjithë numrave tanë të telefonit,